Mirë, vijojmë që ndrojmë në piesën e dytë e emisionit Mirëmëngjes Shqipëri, ku tashmë në prag të sezonit turistik veror, do t'i japim vëmendje të shtuar kësaj situate, jo vetëm në paraprgatitjen që ka marrë secili biznes, apo edhe pushteti lokal për të mirëpritur turistët, por nga ana tjetër edhe siguria që duhet kemi gjithë së bashku në sezonin turistik. Për fat keq, nëse i referohemi dhe bëjmë një paralelizëm apo një, po themi, evidencë të se çfarë ka ndodhur vitet e kaluara, për shkak të mungesës së theksuar shumë vite më parë edhe të rojeve të plazheve, ka patur incidente, po ashtu edhe humbje jete tek turistët, ndërsa më pas është futur detyrim subjektet të kenë kështu një vrejtues plazhi, ku duket se ka funksionuar, duke minimizuar dhe duke ndërgjegjësuar, jo vetëm bizneset, por edhe vetë qytetarët. Ndaj, në studio për këtë tem, kemi pikërisht zotin Robert Neçaj, është vrojtues plazhi, njëkohësisht dhe zëvendës presidenti federatës dhe instruktor, si edhe Ejona Kaltani, instruktore e dursit. Mirëmëngjes, mirë se erdhi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, i kënaqësi të jemi së bashku për të folur për një temë që është realisht shumë e rëndësishme për sa i përket vrojtimit të vijës bregdetare. Duket sikur nga vitin vit ka ndryshime thelbësore për sa i përket vrojtimit të vijës bregdetare. Tani do doja ta filloja pikërisht me Robertin, i cili është edhe zëvendës presidenti i federatës. Si janë para përgatitjet për këtë sezon veror? Aktualisht aplikimet janë me ritme shumë të vështa, ndoshta nga që ministria ndryshoi dhe ritmin nga vitet e kaluara, nga që vjet kam filluar në maj, kurse si vjet filluam që në mars me trajnimet, ndoshta një metodë që për subjektet ishte pak e re dhe duke mos u përshtat me ato metodat e reja, nuk është akoma në ritmin e duhur. Aktualisht jemi me 1050 vrejtues të licencuar dhe trajnuar nga federata jonë, dhe presim që për pak kohë, për brenda disa ditëve të arrijmë shifrën 1100 vrejtues të licencuar. Dhe po, ndërkohë ne për shkak të metodologjisë së re që ju e përmendët nga ministria, duket se tashmë jemi gati për një pjesë e subjekteve apo vendeve kanë çelur kështu sezonin turistik. Teksa ju keni trajnuar nga 2017 deri tani 1050 vrojtues, çfarë ndryshimi kemi nga viti në vit, qoftë edhe për ndërgjegjësimin, jo vetëm subjekteve, por edhe vetë qytetarëve, turistëve. Faktikisht në vitin që ne u krijuam si federat, ishte pak e vështirë që ne t'ju ta imponojmë si profesion, sepse ishte ku një kulturë e re, për që në Shqipëri fakt erdhi shumë vonë, por që po thithet ta vasha vasha edhe nga kjo vend. Aktualisht ne jemi në vitin që sapo kaloi, kemi pas një sukses të jashtëzakonshëm, flasin shifrat vetë, për fat keq humben jetën edhe vitin e kaluar, por nga viti që ne jemi në 2017, që kanë qenë afërsisht 45 viktima, si pasojë mbytjes, vitin e kaluar ishin vetëm 5. Si pasojë mbytjes, kemi edhe viktima të cilët kanë probleme kardiake, diabet, obezitet, e tjera tjera, por që përgjithësia juaj është vetëm punëson është sepse u ul në mënyrë drastike numri i viktimave si pasojë mbytjes. Ndërkohë, Ejona, ju prej sa vitesh operoni në këtë fushë dhe kur e keni marrë dhe le të themi trajnimin tuaj? Atëherë ne jemi trajnuar në vitin 2018 nga Federata Shqiptare Vrejtuesve të Plazhit dhe Shpëtimit Nuaj. Jam përzgjedhur instruktor për qytetin e Durrësit, kemi në 2018 në vazhdim. Në 2018 Durrësi ishte një qytet që shumë pasiv, nuk mori pjesë fare në fillimin e kurseve, ndërsa këtë vit kemi filluar më shpejt për përgatitur për pjesën e fillimit të sezonit. Në fakt, për të thënë të vërtetën dhe për të qenë shumë sinqert, gjatë këtyre viteve kemi parë ato kullat e vrojtimit, por rrallë kemi parë edhe vrojtues në to. Në shumicën e rasteve shkallët janë prishur, nuk kanë ekzistuar dhe ka pasur një lloj pasigurie, të paktën për nga ana e familjarëve. Sigurisht shenjat, piketat që tregojnë erën apo tregojnë kohën kur ne duhet të futemi, sinjalistika e dur, ekzistojnë, por ama vrojtuesit kanë munguar. Si do të jetë ky vit? Mendojmë që këtë vit, duke qenë se jemi përgatitur për para fillimit sezonit, kemi menduar bashkë me federatën dhe me mbështetjen nga ministria që të dalim nëpër subjekte private në monitorim që vrojtuesit të jenë prezent. Shpresojmë që të jenë prezent, normalisht është siç thoni ju, që s'kan qenë prezent në kullat e vrojtimit. Kryesoria jonë është të jetë një pikë vrojtimi më shumë se sa kulla vrojtimet dhe tjetë vrojtuar. Po, shpresoni, nuk e kam janë edhe sinjalistikat, po. Sinjalistikat kryesore. Se thua shpresojmë, nuk e kam për detyrim, pra janë detyrim, vullnetar? Detyrim, është pa tjetër që është detyrim, por shpresojmë që këtë vit të ndërgjësojnë më shumë. Por, duke pritur që më kemi dhe
popullsi ose mbi popullim të turistëve këtë vit, me që dy vite kemi qenë në pandemi dhe ka qenë vështirësi emigrimit edhe turistëve. Ndërkohë, Jona, ju that që jeni përzgjedhur si instruktore, kryesisht për dursin. Në eksperiencën tuaj të deritanishme, përpos faktit se ju that që ka dhe një interes të shtuar për çën pjesë patjetër e këtij procesi, a ka patur vështirësi nga ana e gjithë atyre përfaqësuesve që duan të bëhen mbretues, a ka parametra specifike, kritere specifike ku duhet marrësh pjesë? Po, kriteret i kemi përcaktuar si federatë, nga mosha 18 deri në 55 vjeç. Aftësit kryesore janë teknikat e notimit, sepse ne nuk bëjmë notar, ne thjesht mësojmë teknikat e shpëtimit në ujë. Pra jemi të specializuar pastaj noti duhet të dihet, pastaj të specializohet në ato lloj teknikash që janë specifike për rolin e ato përzgjidhen nga testi pranimi. Sepse llogaritet gjithmonë të notosh në për dy veta, jo për një. Vështirësi mund të jenë 2-3, ke vështirësi nga kesa futesh në rryma, futesh në dallg, pra është vështirësi shumë e lartë që duhet çash detin më shumë se sa një person. Po për sa i përket mbështetjes nga ana e bashkive në qytetet ku ju operoni, sigurisht ju keni nevojë edhe për materiale ndihmëse, materiale shtesë, të cilat janë domosdoshme për mbarvajtjen e punës suaj. A keni gjetur një lloj balancë? Para fillimit të sezonit ne kryem takime në çdo bashki me kryetarët e bashkive, me kryetarët me grupet e policisë shtetit, me spitalet rajonale për mbarvajtjen e sezonit. Aktualisht sezoni akoma nuk është hapur. Shpresojmë kemi një marrëveshje sa më fiktive, por vitet e kaluara për fatkeq nuk ka qenë mbështetja e duhur dhe jemi detyruar si thjesht jemi vetë mballë. E kuptoj. Për gjitha. Ndërkohë është futur pra me krijimin edhe të kësaj federate, është futur tashmë si rregull kryesor dhe shumë i rëndësishëm tek të gjitha subjektet. Së pari, sigurisht ju keni ardhur ditën e sotme edhe me simbolin kryesor të vrojtuesve edhe të shpëtuesve të plazhit. Çfarë duhet të kenë parasysh? Cili është kiti i nevojshëm që duhet të ketë çdo subjekt apo çdo vrojtues? Përveç prezencës së vërtuesit në vendin e punës, subjekti duhet të ketë dhe bazën materiale. Baza materiale është një pikë vërtimi shumë e thjeshtë që e dallon vërtuesin nga çadrat e tjera që janë pushuesit. Duhet e para, e dyta. Duhet të ketë një lloj distance sa metra duhet të jetë. Afërsisht thjesht të jetë i dallueshëm nga pjesa e pushuesve që nëse dikush po rrezikohet ta di që ai është vërtues dhe ai është ai që niset direkt, pra mos jetë në fojzat gatrohet me pushuesit. Po, më fal, distanca është e përcaktuar me 180 metra kemi një vërtues plazhi. Kjo është ideja. Në çdo 80 metra. 80 metra do të mbulohet një vërtues në një zonë caktuar. Pra paralel me brekun. Jo, jo kështu, sa varet tek llojet e plazheve Adriatik ose dhe si operon, jam shumë kurioz për ditur për procesin e punës tuaj, duke qenë se plazhet janë të mbi populluara. Domethënë sa reflekse të zgjuara duhet të ketë një instruktor dhe cilat janë pikat që ju fokusoheni apo target ku ju dyshoni që mund të jenë le të themi të predispozuar për të pasur probleme në ujë. Atëherë ne bëjmë njoftimet në mëngjes, kemi krijuar grupet tona të qyteteve, si Durrësi, Lezhë, Shkodra, Vlora, gjithë qytetet kanë krijuar grupet e veta të vërtuesve të plazhit e çdo mëngjes në parashikim të kohës të motit. Bëjmë njoftimet tona, kujdes nga pjesa dalgëve, sinjalistikat, ngjyrat e flamujve, i kuqi, i verdi ose i jeshili, mbazë të dalgëve ose detit që është. Dhe këto janë pikat kryesore dhe normalisht sinjalistika dhe repara lajmërimi pushuesve që të marrin masa. Mirë, ne do të shkojmë në ndërprerje shumë të vogël publicitare dhe pastaj do të flasim pikërisht për asistencën tuaj reale që keni dhënë gjatë kësaj kohe për të shpëtuar jetë njerëzit. Shkojmë reklama dhe kthehemi me histori shumë bukur. Jemi rikthyer në studio, tashmë kemi hyrë në pjesën e tretë të programit Mirëmëngjes Shqipëri. Sigurisht të vijojmë të mbetemi në fokus të jetës dhe sigurisë në plazhe, në kuadër të çeljes së sezonit turistik veror. Kemi ende në studio dy përfaqësues, sigurisht Robert Neçaj, zëvendës presidenti i Federatës dhe instruktor, si edhe Jona Kaltani, instruktore e Durrësit. Folëm përgjithsisht me mënyrën se si ka evoluar dhe rëndësia që është dhënë vrojtuesve të plazhit. Pa diskutim, për fat keq nuk kanë munguar rastet, por përpara se të shkojmë tek histori personale, rastet caktuara dhe kush janë zonat më problematike për mbytjet e qytetarëve, ndalemi pak tek instruktazhi, tek rëndësia që duhet i jepet nga instruktorët, por edhe vrojtuesit që pajisen më pas me licencën e tyre. Duke ditë që ky faktikisht i profesion futet tek rrezikshmëritë e larta, sepse aty dhe mund të ndodhin raste shumë të thjeshta, apo mund të jetë nga ato raste që duhet në rrysh me çdo lloj, pra në ditë fuqishëm ku ke rryma, varet se sa persona mund të kesh, mund dëmtohesh, ndoshta
një herë hyn post mund të mos dalësh më. Prandaj është edhe rrezik. Prandaj edhe rëndësia jonë që ne kur licencojmë ta vërtetuesit ka një kriter, ka një testim standard, të cilin ata nuk që nuk e marrin, ne nuk ja japim sepse ne nuk duam që pushuesit që janë aty ti besojnë jetën fëmijët aty vërtetuesit dhe ndërkohë ai është i paaft, dhe që të ndodhin tragjedinë atë plazh. Pra më mirë është një shprehje që thonë më mirë djepi bosh se dreçi ndjep. Kryshe më mirë është keq se fundfunit sezoni atë 2-3 muaj ka thjesht, por është më mirë se të jetë një plazh i pa hapur se sa të rrezikojnë njerëzit duke i besuar diku që është i pa hapur. Dhe cilat janë pra instruktazhet që marrin pikërisht këto instruktor? Po, është njihen me ligjin fillimisht se si funksionon ligji stacionin e plazhit, detyrimet, drejtat dhe funksionimi i punëtorëve në plazh. E dyta, ata njihen me ndihmën e parë mjekësore, e cila është 1/4 e kursit. Përveç shpëtimit në ujë, ata duhet mësohet se si dhe të shpëtojnë jetën pasi nxjerrin të rrezikuarin në tokë. Ndihmën e shpejt. Është teknikat e dy luftimit dhe shpëtimit me të rrezikuarin që duhet të jesh shumë i aftë sepse ai sulmon çdo moment, duhet të jesh i përgatitur ta sulmosh. Në thojza nëse ai të sulmon. Është ajo që thonë mbyturit të mbyt, pra janë teknikat tona, ne asnjëherë nuk i dalim përballë rrezikuarit, ne i zhytemi nga poshtë dhe i dalim pas shpine. Që ta eliminojmë dy luftimin me të rrezikuarin dhe janë njihemi me rrymat dhe hidrometeorologjinë dhe karakteristikat e brigjeve ujore në Shqipëri. Ndryshe është veriu, ndryshe është jugu, shkëmbin, rranore, tjera, tjera. Dhe jam kam qenë gjithmonë kurioz, pse kjo që unë nuk e di si quhet ka këtë lloj forme? Si është, po, është kjo quhet Baywatch? Kjo është pajisja që edhe profesioni jonë quhet i tillë Baywatch. Është pajisje pluskuese, ka edhe formën hidrodinamike që për të çar ujin, kjo pjesa e zezë që është si tip rripi, lidhet në trup, është sigurt, karikohet, litari shkon. Po ke mbaj mend Pamela Andersonin? Pamelen e mbaj mend, po se di që u gjon në Baywatch. Kjo quhet pikërisht në pajisja që edhe profesionit e emrin e tillë. Vërtetuesi duhet ta kenë çdo ditë në vendin e punës, biles duhet ta kenë në dorë, se gjatë kohës që ata mund të jenë në një lëvizje, mund të ndodhin ngjarje që ti vonon, shkosh ta marrësh përsëri te pika vërtetim dhe të nisësh. Pra është pajisja që i... Ajo më pëlqente shumë nga filmi, nëse do i referohemi, ka qenë pikërisht e momenti që vraponin dhe lëshonte ajo Pamela. Fakt. Dhe shkonte me natë. Dhe kjo ka teknikën e lëshimit, sepse në moment që nisesh merr vrull shpejtësia dhe nuk duhet ta hidhësh para vetes, sepse pengon, frenon lëvizjen dhe gjithmonë është si diagonal anësore. Pastaj në moment që nis scrollin, stili lir, kjo të vje pas. E kuptova. Dhe kur i afrohesh të rrezikuarit, ti nuk thën kokën përpara e ke apo jo, se kjo vjen pas. Po ndërkohë duke pas litarin, që është i lidhur në trup, thjesht karikon dhe të vjen direkt. Sa e sakt ka qenë teknik Pamela Anderson tek Baywatch. Jo, ata një aktor ku më përsi të bëj një film, ka bërë instruksionet e dhura. Precizion. Na tregoni pak tani për këtë histori, sa në sa raste keni asistuar të dy dhe sa efektive ka qenë Baywatch. Po jap një statistikë për këtë federatën, pastaj po kalojmë në raste specifike. Vitin e kaluar kishim afërsisht 400 raste shpëtimi të evidentuara nga vërtetuesit dhe nga grupet tona të inspektimit në gjithë territorin. 350 ishin grade e parë, prerje, thyrje, pak hemoragjit vogla, ndërsa 50 i cilësoj të shkallës e 3, ku 19 kanë qenë rrezikim serios i jetësi, vërtetuesit, ashtu edhe i pushuesit. Pra, edhe ne, si kryesor për të ndërhyrë, për të shpëtuar jetën, jemi rrezikuar me jetë dhe kemi përfunduar, një nga instruktorët tanë ka përfunduar në spital, për një javë, si pasojë e pirjes ujë, sepse shpëtoi nënën me djalin, ndërkohë që vetë, pasi shpëtoi ata, sasia e madhe ujë që piu e koma. Oh, e të mërshme. Në koma. Pra, ne rrezikojmë jetën, por që vlera jonë është e jashtëzakonshme aty në plazh. Por ka kulturë për ta pranuar, Robert, edhe nga qytetarët, momentin e ndërhyrjes së vërtetuesve, edhe më përmend pak se e ceke dhe të ndajmë sipas rrymave, si identifikohen paktën, në aq sa janë bërë evidente, pasqyruar edhe në media, edhe vitin e kaluar, por edhe më herët, duket se më problematike është zona e veriut. Si ndahen? Faktikisht nuk ka një ndarje fikse, sepse ku ka ujë ka edhe rrezik. Po. Prandaj edhe mbulohet gjithë territori. Ka vende, për shembull, një nga zonat dominante që ka rryma, edhe kur s'duhet është pak rarahelur, edhe me një studim shkencor që është rarahelur dominohet pak sa nga rrymat. Pra në lesh. Nuk është se ka një rrezik për jetën, thjesht duhet të jesh shumë i kujdesshëm që të mos shkosh thellë se në rrethellën vjen pak thellësia shpejt. Jugu ka rrezikun e vet se shkëmbin, aty ku ka shkëmbin ka edhe rryma shumë të forta që aty bën edhe ditë, uji është edhe i ftohtë, se në disa pjesë ujore në jug ka edhe burime nën ujore, pra se uji është shumë i ftohtë edhe në temperatura 40 gradë. Ka raste që bën ditë ekstrem që njerëzit bllokohen në plazhe dhe duhet vi helikopterit i nxjerr. Pra ka rrezik te, ka rrezik andej. Thjesht
vërtuesin, fjala e vërtuesit duhet të jetë ligj. Ai është aty për të siguruar jetën e pushuesve dhe duhet ta dëgjojnë, duhet filloj kulturë që dhe në këtë profesion vërtuesi vlerë, vërtuesi të ndije. E Jona, në këto kohë që ti operon pikërisht në fushën e vërtetimit, a ke pasur ndonjë asistencë të mundshme në kuadrin e shpëtimit të jetëve? Unë thjesht kam qenë duke pushuar vetë në një pishinë Durrës, dhe kam rastisë aty me një fëmijë të vogël te pishina dhe prindit ishin jashtë komplet dhe fëmija ishte pa masat mbrojtëse, pa braçole ose pa gomardare. Thjesht shoh një moment dhe hidhem direkte për ta shpëtuar, ndërkohë vetëm mama vetë bërtiste sepse ajo nuk dinte not. Ky ka qenë një rast. Pra pas ka qenë një ëngjull mbrojtës pikërisht në momentin e durr. Kurse Bertin e kemi hero. Në kam punuar prej 3 viteve si vërtues si thjesht, pastaj gradualisht u rrita edhe si instruktor dhe sot jam në rolin e zëvendës presidentit, po ky nisi si pasion faktikisht profesioni që të bëhem lifeguard. Rastet i kam pas mbi më shumë se sa një. Arsyet është gjithmonë ndodhin në plazhet afër meje ku nuk kishte vërtetues, kishte rast të mbuloja rreth 400 metra plazh, sepse afër meje s'kishte asnjë vërtetues dhe do të thotë që ai pse nuk ka një 5000 lekë paguajë është zëllon që ta leja të mbytej. Vati tash që unë isha shumë i përgatitur në vendin, bëja një stërvitje mëngjes gjithmonë dhe rastin dy raste kam pas të rënda. Një me tre pjesëtarë të familje, djali, nëna dhe një gru tjetër, djalin e mori deti. Nëna hyri për ta shpëtu, po e mori deti dhe nënën, pastaj hyri një pjesëtarë tjetër dhe metën të tre. Ndërkohë që unë kur kam arrit të shpëtoj të tre, kam gjetë nënën dhe këtë gru tjetër që po e mbanin djalin lartë, ndërkohë që vetë ishin gjytura, pra se thjesht po kërkonin të shpëtoshin djalin. Dhe në moment që jam afrum, thot, është një gjare shumë, thot, ja, na dërgoj zoti shpëtimtarin. Është një shumë, shumë e prejshme faktë një gjarë. Pa tjetër. Djalin e kom kap momentet e fundit, pak pa humër shenjat e jetës, edhe në nëndë dhe pjestarët tjetër, po deshti zoti nuk unë bëllë ma aqë. Bravo. Dhe u shpetun të tre. Rasti tjetër ka qenë vjetë në Shëngjin, po në Shëngjin, një Kosovar që një pushrus nga Kosova, e la zemra në ujë, pëse i infark kardiak. Dhe isha për pushim, nuk është si isha në vendin e punës, po e lokalizova direkt që ai ka një problem, faktikisht nuk ishte një hedhje normale ai që realizoi dhe e kapa shpejt e shpejt sa po e nxorra mbreg e dija se çfarë krize po kalonte dhe për 5 minuta kam kthyer jetë. Fati i tij që ndodhesha aty dhe edhe këto dy ngjarje është një kornier e jashtëzakonshme që të dyja i kam në një datë. Pra 12 korrik me 12 korrik thjesht ka një vit diferencë. Të dyja ngjarjet që më kanë ndodhur. Duhet të jeni, duhet ndiheni shumë mirë në momentin që shpëtoni jetën e njeriu. Kam përshtypjen që përveç se ndiheni në formën e superheroit, kam përshtypjen dhe falënderimet janë të panumërta. Respekti më i madh kur gjithë plazhi duart roket një veprim që sapo ke bën, ndërkohë që ndoshta falënderimet nga njerëzit që i ke kthyer jetë mund të mos edhe ne ju falenderojmë për emocionet që transmetuat këtu, por edhe për të gjitha detajet që ndatë me ne, dhe pse jo të shpresojmë që t'jenë këmban alarmi për gjithet të ndërgjësohen. Faleminderit punë të mbarë. Faleminderit. Nuk kanë të mbaruar shqetësimet, hallet e qytetarëve nga një spektër, nga një sferë në një tjetër, Flori. Në fakt, ne e dim tashmë që qeveria shqiptare për shkak të krizës kishte premtuar që nafta, karburanti për fermerët do të ishte falas. Një pjesë e tyre për fat keq nuk e kanë përfituar fare. Pse? Po s'kan bërë ta marrin. Jo se nuk i ofrohet nga qeveria, por se data 31 maj ka përkuar për fatkesh me përfundimin e kontratës së tyre. Por nuk mjafton vetëm kjo problematikë. Një pjesë tjetër i qytetarëve ankohen, teksa përdorin shërbimin urban, ku s'ka ajër të kondicionuar, temperaturat janë teje të larta, tashmë me ardhjën e stinës së verës, ka ana tjetër dhe një vonesë e jashtëzakonshme me disa minuta në pritje të e ke parasysh si quhet ajo? E rashk? Me atë, kështu. Dashka ajrit kondicionuar. Pas kemi zgjidhje, po ndjekim materialet.